Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan. Atdheu. Oja! E shka i ka bën me kitë kofe? Shka dreqi më ke vesh kështu? Pa, pa të me shku te baldëska jote te motra jeme. Shka dreqi je tu bo me kitë kofe? O, ja- Pse bosh gjithë kishe pa harrën që të veç kur do në pyetje për të mit, kishe të ka dalë një punë, kishe s'pe dina. Nuk osht, o, shpirti, shpirti tem. Nuk, Qysh, të kallzova një orë për para, shka, Po. shka dreqi? Jam t'ja zbut dhe copa buke fëmijëve të bacë Bibe dhe nonës. E, është që kjo kofa qenve që ju kena shit qenve për para. E, ja kam shit dhe copa buke shka na kanë tepru dje, që bapat ato ja heka. E, jam t'ja shu, thash t'ja zbuti pak muje, t'ja shu fëmijëve të Ja, bacë Bibe. Martin, ja, ja, mos e gjyna me sapi. Ha? Mos hin gjyna Me me kanë? sabin, me... Me fëmijë bacë Biba? Me, me fëmijë dhe me nanën jo, me ata, në fund të pusit i pafsha, me fëmijë mos baj gare, mos ju qit Oj. me kofet pulave atja, ja të kanë lënë me ata Nuk çaki. është e pula, o kofa është e qenve. E që, edhe mazi. Ma nike, ngëm, ka dole vish pak. Ngëm Martinin. Shi kjo kofen, o kone polikolorit. Në shta, Pesha, bujën. Da, po, e, në shta kur gjatë keqe, fëmija bacë Bib nuk kanë dallim pi qenve kur gjo. Ajo kudra nuk i len klysht e vet, pa i rrit, pa i do pi gjinit, baca Bibi ka lon fëmijët e vet, jetima u shu ka shku në banesë në sheher më rrnu atje. Ta shit ja lopcin. A ma shumë ata kanë respekt, a klysht ma se. Ah. Po ti mos ki derti, se që shkujdes në për ta mos ki derti, se ata shë ka që i A kanë poshët. zëten, bash jem të të nguseri. A ja ki Se bledhur, kur o? po vjen puna, Ha. me shku me ti hangër bacuki paret, e kur po ta hanë shpirtin, A, jam boj me po shumë. vjen tani po qyrovësh kur po të piskasun, e, po thu një vlo e kam, e kam të shpirtit, e su ne doj pi shpirtit, e tash ti vite ti qen, e ai qen, tash ti edhe ti moju dikun, Nga. se sha zëte mos ti shkon që ke shpina jote, ai as nuk ish në qatë shpi, as nuk na kish hangër gjysën e njerë se qysh të na hangër, as nuk kish bo se fo, po budalloku jët, se ata ty be boll të meqëm, edhe Eminja e meqme, edhe fëmijët i kanë bo të meqëm, këshërë tash, ata dojnë me lanë këtë farë puna, ata tash dojnë me na gry, na shojnë fëmijët tën, na hajnë bukën, na pështyjnë, na ju Ja, ja. blejnë BMW-ja, banesa, e për veti veç edhe pak kena me dol atje. Atje te socialni, ku të na jep. Ngëm, o, Ha. sa të është nana këto une, që të poshim, se tash Ha. kur ta kryjmë na poshim, na i baca Bib vjen, po sa erdhëm qëto tash për zgjedhje, Jo për çto. gjona, edhe në Christmas e Zvicër viti vjen dhe a je. gjona, e ke vjen. Kësh Christmas? Po, e thash, a di sa jena në poshim, Kur je shtash ti? modernizu ti Christmas? Nëse mo, e, Oh, thash, sa jena këtu të kujdes na për nonën, se tash shkoj unë, tash sa na ka mbetë edhe 5-6 ditë. E po kujdesesh ç'është? Me po, kofen. co pa bukit. A i ke bledhur ata asaj motrës Po, tonë? të thashën nami paret, për çta jem të thirr? Sa, a i ka 20 euro bëll? Kush 20 euro? Ha? Ha, Martina, hajgari je tu ba. Birmi 500 euro. Ama 500 euro, po shkëne po gaziti. Dhurat 500 euro. Më të rësteme, po ja blejën e 20 euro, e bibës kapitalin gjysë milioni. Qëre, edhe 500 boys, Mirë. edhe 500, Edhe fëmijëve. edhe 500 leja u fëmijëve. Po, se cilit Haj. ka një qenë. Ja. Ja, se cilit ka një qenë, se më vymë paret. 1500. Hajtë miq t'ja shoj unë bukën. T'ja shoj bukën në fëmijëve të Martin, bazbit. mos rritu pa hajgare me hinë gjynat e Ja. zoti, kap ju bjërësit të hamburgera, diçka. Kujnë Shkojna hamburgera? Martin, mos ja qel bacës bib gojën se vjen për çata buk, na merr edhe një gjysmë milioni tjetër. Haraç na qel. Jo blesha buk fëmijëve të bazbib haram jo koft kashore më kashore. Jo. O, gjynat i bën ti. Që? Shka ka kjo? Që? Që? Shka ka kjo? Ik, Martin. Co pa buke këtu me sallate, me krejt e kishtu. Jo, mër, mos kidet. Hajt, hajt se zvonora shumë, hip të në kerën, zaje kerën. Kuc, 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 kuc. Kuc, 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 kuc. Ajt. Ja pa gjenë batal bon. E që të drejeren vallha tu ka ka ftoft. Tu ka ka ftoft. Ftoft na barë është e fisnike. E, Në konë vetë në taborit. E vallahu, he, vall për tëva. A që po ku këna arnu? E vallahu, A? kiamet. Shkrati honë. Ba. Qenë s'ki shumë kontornu, po si që në roa pet. Në roa normal, kish njët, bile, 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 bile pak para dekës më kur talis. Allah, po. Ja ati qenë i shpije. Barë si bora. Ha. Që këna kontornu na, ka hajde hina këshyrë, Ha. kanë të bo fëmija. A thonë, nona mëra e ka su kë është bëkë të shkretës, ka herë po më dhime të. E gatun. Po thu. Po, po. Ua, fëmija me! O, ca bib. Ake. Allah, ile kosha tjere. Nuk është që të nërë vesh qenë, këtu vjen. Hajde, hajde. A mujt? Oh, hajde, konat, hajde. A jeni mirë? Mirë, të qysh je? Që shka Këtë bacukni. Valla që erdhëm pak në vikend. Po, aty e pe. Ku a mirë, thash ta qesëm në i fli, po. Se ti ai kilon soqat në ikon e të morra. Po ty s'të vinë sa. Pish, shkret këtu, pish si shumë dolë na. Këtu e kish më lu me shkret. Po, Po, aty. Qysh jeti? mirë, shnash. Qysh po rënon katun? Mirë, unë e kam dy javë, e kam kënere, o baca Bib. Po, da, po shkret, valla këtu. A erdh pak jo, a? Erdhëm në vikend. Hala, mena s'kena hi. A, Ja, thash të këshyri në unë, s'ka të bëhe fëmija. A ju ke unë bukë fëmijëve në po, unë. që që shtash erdha mi u dhonë, se sa të s'pata vak. Oh, Shtash erdha mi u dhonë, nonës edhe fëmijëve, thash. që të kyefe, a? Që të kyefe të puelav. Ja, e shenëve është. A qenve. Po, ja, e kleshëve është. Po është dasht nashta mirë i shkon me parre telefonin, më i datë pak. Pasha zëtë së më se i thash Habibit, Habib, baj lajmërëm, i lajmërëm. Pasha zëtë s'deshte. Ha, jena o surprise ne. Pasha, surprise ne, shush pa thënë surprise ne. Po, Atin, baca Bib, a më do ka u shëgore pak. pa shka. A, pak ma herë që thotë që të kufe ku mushme, e pas ke ullë, nëm. Pas ke qitë Po, ujë. ca, pa të bukë, si kam ul, i kam ul, po. Eh. Ka dhe laken konta. Që në ujë, ujë e okëll të kaka. Po s'ka të se e hajnë fëmija. A, E hajnë shka fëmija. po ta qojnë më në fëmija Shka kjo qonë, do, Po vallohe ku mblet që shtë mëda ish atje. Ha, ku ish muda? mëda në qytet. Pjesë e krejt, Po, O, me kulit, me qelsa, Pa. me këtë të të Bila i ku morë dhe pupuqe i kam të të mrena, thash, ti se tash atje me pupuqe mrena, pa a me pupuqe, a? Po me pupuqni. A, Aha. I ka marrë me kësi, me, tli, me, me, me vesh të leprit. aha. Qashtu më da t'jetë anë të mira të knaqëm. Qysh jeni jo? Mirë, shnosh. Që shumë anik ja. Po, po, mirë, mirë. Kem të shku, valla, kem të shku të motra vetë, se A, ka valla, të lindjen sot. Po? Po, A, një sapi ban, A? se ku më harru. i ka, ajo tash i ka 51, më duket. Mashallah. A, në. Ja, është e re, është kërc, është... E ti ja, ja, unë, s'ja jap, as 30. Oh. Ja, Martin. Po, gëllumico, po të A, ne, kalzoj. po, nëse na dash të më shku. A, A, anë mja anë qu. veç u dha marrë. Që se edhe, edhe manikja ku ka tarë, ku ka tarë edhe A manikja. më jap Po, qu fëmijëve Po, shta? lype. Më jap qu fëmijëve shta? po, fëmijëve dhe natë. Hajde manike, manike. Hajde, hajde se baca Bib është. Ku ka tarë me më thirë mu se Aj, se ti. për asi. Asha zëtën. Po hina në A, mrena. ja, ja, hajde ti. Ja, hajde se po shkojmë tak deri te one. Po. E, tash Po be, pjau, Na. faleminderit shumë, o, Martin. Ka ka harxu. A? Ka ka harxu shumë. Po, Hajde. Hajde baca Bib. A, Hajde. në për sahona. Që- Hajde. Po, Hajde. se ku jo ka. Fëmijëve të mi, buk me kuh, po ta klyesh nuk janë, a unë qenë, po ta qej mollin a? Se shka, se shka deshte më dhon. Hajde. Hajde, oj, kunat ju. Ajni, Në më shkejni, ajni mirë. Hajde. në më shkejni. Hajde dada Emine. Ma ul këta kry. Oh, haj. E, Ja. Pasanar në vikend, që ato vanova. Po, ha? po, E çka pasanar. ti erdhe mi sa i gisën e të të pritën kerr, ha? A, erdhëm vikend, po që shpeshës. Po ne, ka më kina shumë hiq. Keni faj. Oj, manike veshtyt pa të me këse. Aj, dade Emine, edhe unë ty isha zot. A je mirë. Ash, Oh. zova që të posh. Oh, faleminderit. Zot e heq. Faleminderit. Ajni mirë. Shnosh në rahat. Po kaloni një apitri. Për hajro baca Bib. Hajde, pas faleminderit. Isholla ja shini hajrin. Amin. Isholla e gëzëni me të mira. Amin, amin. Isholla ngini. Me mi që të Amen. shamir. Isholla Ja, i mo. sonë s'po mi ke kur. Jo, e di, jo, Kjo di, des, je nëse dikësh shembull i gjallë, sha zot e për këtë punë jeti. E kena këshyre edhe Ani isholla des ma shpejt baca Bibe Jo, edhe na të thoft pështuj, gëja. edhe na edhe jo, a me dine s'hargjujna. Se të Do po da të dek para edhe ty dhe për vjetë. hajr. Haj, pas për haj Se sha të zot edhe e ty. gushat e kam të konë të trasë, mos pe bëjën e një pikë se Po, fate s'po mënësh. Po të na i gratë lënë hollë, gratë, ta dhe se jo. Ani, Po, që si e te, haj. Po. E qasë në rëni Mirë, bëni mirë, marrë. mirë. Qëre e këtë unë të buk. Zoti ja shtuf biriqetin burri. Uj. I kish pru valla që kash një kuf. Ja u kish ul. Pa, Ani. haj. hajde baca Bib. Ani, Shkane, qysh? Ani këti bëll që pi bjen men, ti m'pleqni, je që e ke kap këto, e kishe pe kalej mujnë e mjoltit banestre, i Edhe kishe i kuno, kilon, kështu na ti kalli reagu, dëm kur vetë dhe të të thok. A beden? Ngëm. E. Kalzoj Ja, po që- qa me bo, lofin në rësy Pa halal. knaqë, ma. Që në të këshyre një banis Ah. për boll me bon pazol. Pa, pa, Kupe plasë. Që si harrova. Veç ti ka zoj baca Bib diçka. E tani, Apo? Po, me dhe jesë. Çka po ma ngul gjithë po shkojnë aty tek mirë. Hajde, Tash të 5 dakika. Rri 5 dakika. O janë tu m'prit atje unë, tash ti nuk kam një, pse e kapi për floksh. Jo mërë se nuk jena të nejt gatë, si na të nejt gatë. Hajde, Tash ja nis Hajde. Hajde, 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 manike, vallo. Het kisha shti mrena. Kunota se keni që mirë dajma. Bo, lina knos, Mo vëm. ty. Ha, që si e? Mirë, Po, mirë, të shumë dada të Emine. noga. Mirë, mirë, Martin Aga, mirë edhe pak, më vazhdofshi që është mos munol këti edhe pak, po të kallzoj, i vjen funi. A në qa me bëj sholla dhe ty mas një që shjeti? Po, amen edhe ty e ati tonit. A po bohet ta? Kështë kabilitet, bile mos të shtuim farën e flesht, ma shumë. Jalla, kena shtu po, bëllë, bile që urë bësoni, mashallah, të mëlla. Që shjeti? Mirë, mirë, dada, A po delka, a po pe Me shishe kafe, a po del ka, po shëtita. Jo vallaj dada Emine, na nuk jena ku atje me dalë shazate. Na do të me punu pis pesve të sabahit, e tek teri në katër, në katër si të kthehena, ta lëshoj pi punës çantën, nuk ju bo fëmijëve buk, e Martinit e qështu. S'kem na ku me bo se fosi ju këtu. Jo ma shumë. A olla la u knaq shumë. Olla që do të një bre dada Emine se i ka. Qa kështu, në vjetrat lësha, pa ti orë 10 vjetë mas metës dhe që shën shku kështu ploka, la po knaqëm se së në vetë që shpo ka lënë. Në boll, valla, Allah, ja, ja, la ty betë. Bolli notit pa të orë dhe Emineve, s'kam qka me të bo. A në ne shkreta e pa sherë, kur pa të orë në fillim, të që shasim ven nonës. Falim me në. Kam me këshyrë 700 dreqën, mm. gjithë i ke pasaj dada Emine dreqën. Gjithë që shtem, ka, pa boll ty bre s'kum palu sa e kum bosh. Po. Se po veç shpa ka përcen atje. Që shpa ka përcen, hajde. Ball. Të kam jetë që të pa e mm. qitë, se. Ball, po. Ku ja bibës jetë ti pa e qitë, po. Ball, po, në shtu culla plasi. Po, e të më po i vjetë që të vete, se tani na kushton edhe naj farë luksin e ta pagua naj zë. Vallaj me thonë i manike o knaqëm. Ha, po dal, o zët, po m'jap Habibit të verdha, jo me kom blione me një shnet. Çka? Veç këtu që po hatri Habibit po vitë shtë se çka më atje. Bile pak u ke got. Ja, desi që që ke dhja që të. Një zot, da da Emina me nishni po vesha. Me nishni po Edhe thoj ti po shi E kum zit fali me ner, valloj, Habibit ju bo fshnes po ma prish. Që shko s'ma prish. Pas Habib. Au. Ty po të len me mjell thëj. E kum mjell Edhe me vesh me nishni. Qa koha mëre atë Jo, jo, aty alla diku, veç këgja kur vesha une, Me nish një se qërë ma mu dej ku e kom të ah. jetën, po edhe shika që s'do ke shkoj, të shkoj ke fëlket e Martini. Po, e tash po. me ty interesant, sa kallaj, që shmu ka modernizu baca bi. Që me ju konë, lëshka. Jo, jo, su konë, veç e të 700 dreqën në ty janë ti, ke shku ti kun jau ke knu naj hajmalia. Ja, ja, me knu knajën e zë sa atë po. loh, nën po ka të ilë dhe loj, po loh, na po knaj, knajë. Ku knaj, ah. po ka të ilë, s'po të thomë në po ka të ilë, din ti ku shkru, në din e fort mirë. Ne Se hiret e tua na kanë pru që të. Bë pa që ashtë. Me ka ishi që shpo ka Mirë bo la pa sha zytë që shdo sa ba vinëm cakotin të dera. O, do da min jo. Hajde pim ka. A, bile, shyve shpak më në kësë telefoni. Haj. O, që, ha, që mërë vetja. Hallua, mërë vete! Ku të shudurvoni, a? A një lyë shka vetë, thot vi për këtu nëse na e na orë në vikend një me biben, u këna shumë, veç që na orë me këshyrë ploken. E mi a shumë Monikën se vallo, e po ko qef me këshyrë, po thot në unë maraj. Eh, ani, ani, po ka, ma kësham, me qëtu të gjoshve, ani, pritëm, që po veshëm. Pa so kjo konote, e më të kjo të lësum ka. Pa këshë orë. Hajtë se tha qofën, shkon të vishtë mu shumë me rru dhe pak. A një anë së lëmë që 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 tash të vinë na, me që të gjoshve, hajt. Së lëmë boni, më në këshë që ja, më thoshë që që ja unë, qa pa të shef. Edhe ti po të vresh, a je gëzu. Ball. A e de, nu në qova pi atje ka stile, veç për që t'ja pi me ta bo për hajr. Faleminderit. Tani normal takon mu gëzu, a po der. Zë, lyshkan se ka Edhe na valla që atje në Zvicër rrugënaqëm në Dada Emine, erdhëm pak për çtë festat e fund vitit. Martini e ka rezervu një restaurim që atje po kënoj ke muzikë gjallaj. Ah. Ai këngëtari, nuk e di, një që kënon shumë mirë, s'di që pa temnin, shtrejt, boll, po. Martini ma bani, tha, unë se këshyri për pare me ty, e të mjau ka pagu biletat me mötrave. Qa po? Me vllazni, me gratë vllaznive, me kejt përedicën kështu po shkoj, 180 euro për person ke bileta, po tha, manike unë e për tu të se këshyri. Valla edhe na. Me të kallëm, ku ti? Valla edhe biba në Prishtinë kësmet e pas bozëti ymer edhe na. Se blajtët banesën. Në restoran, mori në restoran. Po ymer, po ka dalë, ku pi merrni paret se shtrejt, jo vetë sta u harxhu. Shka jam, na i morëm të banka. Tu bonka, Po. kush pja qënë atje? Tu Martini, le shkanë Tu zë Martini? Po, gjithë e kem. Vallahi, në të mrref një damar qëroj dada e minës, edhe për qëta e marrë. Ah, Në të mrreft mu një damar qëtë, qëre, qëtë. Ty ben ja ta ka kakit më dhomi, tu bonka me shku, Ah. po kemi gro kësaj tonës, e mi qitë edhe fëmijët e tu m'ju gro ka pak. Aha. Kësajna për masë, është Po, mirë mu kësajna. më ato lës. Jo, e lës, këmune, qysh mujt fëmijët mi thy kom të belin edhe tu. Tri, bre, Edhe tri. ju limon, se kur ti grosh kësajna ka Aha, pak, pa. a din, as nuk smuhesh kallaje, livrit ka pak, e, e fiton dinarin edhe si me halal, ty qysh edhe bukën kur të hëngsh stutësh, Ah, se po 65. thehesh. Jo, jo, nuk Po se thena unë. thehesh, unë se Hesh po mos të thehesh. të ti. Ah. Për mu thyë, mu rrëzu të kërlek thehesh ti. Ah, jam Ma thy ato ballë tonin, valla. në pleqni. Ballë jam thy se ballë e kam që po ta kqyr dhe A një shpinë. Ah, dhëmën me kajram filla, baca Bib, kur e kum po 5 herë të Jo, jo, ngom, Ah. baca Bib. Milon vetëm ki bo gabim. Ko. E bata, e bata. Ja, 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 ngom. E bat. Hallki, 300 vjet tash kanë hinë që madhe i morë 49 vjet. o baca Bib. Jo, po. është marrë se hallki janë të folë për ty. Ani shka Nuk ko- e ki unë mo s'jam për moshën, hallk. nuk e ki mo moshën për baca Bib. Ngo Martinin, ktheu. Ngo Martinin se në Nona prit. më ka, ati ma shumë se nona dina, nona më ka thonë, tash e ki kohën, me zonë hapin dhe me hes për pora. O nona baca, di ma shumë. o baca Bib, ka Nona me na ka shpi, mojt. ka me shpia shkret. Le ma Jesh, nonën ka se me- nona i ka bo 90 vjet, o baca Po Bib. shka për mu ka me shkreta, fëmijën i kam, nona o, shu që njerëz kona për shpi, nuk o shpia shkret, nuk o, shkret i shkon me shkum me ka kejt në aqi. O janë të thonë hallki, hallki O, janë të sa bëj për thonë, hallku, hallki janë s'pari. të thonë dy djem e kanë lënë nonën vetëm, a janë mirë me mend. Po pse pele Je të vetëm? shku me mend grus, Pse ka nuk pele vetëm, gruja Martin? për Pse s'pe merr? Po unë jam në Zvicër, Po marrë në nuk të- Zvicër merre. Baca Bib, Ha, hallki janë të thonë me mend grus. Të kanu gruja për para në pleqni. A shkohet në banes më rënu, po mu mu ma dhonë dy jonë për baca Bib, po, po mu zoli mo na qenë banes më O. baca Bib. o, Pasha shit rrezet dillit i shirrov dy syt. Ti apo kujto se kam shefën a? Martin, unë e di që kitë Shka të të mungu, kalzëm ti mu. Këtë ekipi fanatik lakit, këtë ekipi të keshtit, këtë ekipi i notit, po shka me të bëhë të gjallë, shka të, kur kjo së të mungu, më të kalë të drejt. Jeta është në shehër. Jeta është në shehër, po knaq ke njeri, nga më shumë po të tham, jam lidhë me një market. Veç pe thiri shka po më dut, pe alshej konopin. Rang, po ma lidh, edhe fak, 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 nalt po hypi, as po shdrypi poshtë, në zetë në të naont, ma i s'ke, ma në s'ke po rri. Kështu me di zga. Edhe një faj kom bledë, faj pi thëshin boksa. Ha? Unë i kom thonë goqecni, boksa pi thëshin tash. Po, bokserice, po. Te qëtu, A? shtrinjt po rri, Ngosht. Kam ngosht. po të kalë jetish. Unë të kisha pripizu, të kisha pripizu. Ha? Ty, Shite me shka ki këtu, hajde në shehër, s'ka ma mirë. Po të kalë Era e barit i shkon të mbo dama Martin. A? Be thysha pse po më zihet fryma, A? pse po më zë dhe më lukthi. Era e shilit i shkon, be mo, mo, o mo shapucra, të s'ka më hiq. Ja, po të kalë të tre. Pa të të me të pluni më në banes. Kush plani? Ha. Jo, una, drejtorët më shel pilona. A? Ja, po të kalë të drejt. I erdha veç hajt, hatri nonës, se si shardh, hiq të me po ke me shkel në këtë vend të malkum. Po të kallëzoj. Baca Bibu, unë i kam edhe dy javë këtu. Ani mirë, bëhet, pse s'po rri ma shumë. Ja, unë do Po të më s'rri, shku, vëlla, në katën s'ki faj. do të më shku mu kthy në punë. Dikush do të mu kujdes për këto shtëpia, për këto vende, Baca Bib. Po paguajnë njeri u bu. E pja një rrëg, i këshirë dyjat. Unë e ma mu këthy për zalli këtu jo, në tabut një, muni më më pru. Edhe kom e lona manet, në qytet më varës. A? Ja, nuk e Se s'pe lënë sikur ai artisti Bekim Femiu, a kush e kona që ka thonë me më gjujt, me më gjege, me më gjujt. Me po nëse- pluhna? Po. Ja, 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 unë kom qef njeri gat, sa dihet më mshtri, aty. E ty inshallah sa ma shpejt shtrin jara be. A, aty kur ka se thonë zoti, je- ama e kom jetë në qytet, një, A, se në katën ja, në katën më hup dy që shej, mos s'marros kush atë. Unë kom qef mu duk edhe për zdekë dy që pa një kush atje, një kana, me kanë rena, me Kom shka bo shoshni së bana. Ja, kom një, kom bo shoshni së dush. Po, po qysh, A ja ki nis me bon dallavere edhe atje me marr veresie, me masë ti pare s'ki ku me marr tash. më kanë lut marketet e mëdha me hi me punu të kaca, po dy që është isha shumë, aty angazhime shumë, kryt mu nga mu ngarku. A, Po, edhe menaxher më kanë thonë me hi me një fabrik, po edhe aty s'ma, s'ma, jem hi, të më kallzu, ha? një dy net me një furë punova, po suda e niske, Pse? gjithë natë qut. Ja, A, e la aty, a? keshtu sparit. E la, a? Ja, be, të zo ke frima aty. E shka po han? A? Shka po han atje? Në shpi, si na shku halos, kena hongro. Pse? Këtë me të parasit, ne. A? Ja, po, po, ma bje picën familjare, po të kallzoj drejt. Erdhe. Që ka, që ka të rrë, ta merr menja plot, kum qitë në shpi. Sa Zara, zyrte. jo, plaka Me jo, bu me të kthy pa trecë nuk e lo. Trupin u është la ta baj. Që? Hajde, hajde. Si erdhe na që të në malë. U ku nona jeme ku... Ojo, ojo, ojo. O, rri, rri ma të. Jema, rri, A, në bafshaj se ty bëjmë Jema se jema mosh me jema Me se. faleminderit. Falas dryen. Kush të ka nervozu? Pasha zyt, ata të majtë rri nervitu me të në habe. O, Au. qashtu rre, në të cupë. O, me të në qallametën, thash vesh më storë të dhe bobaj. A ishin mirë? Mirë. A më lypën muaje? Se lonë banën, po, po, mirë, se lonë, vallo, heton kush të vjetë banën. Martini u gëzu, No. i është të fluturu, O, faleminderit që na për shku natë. në qytet, na. Ah, Faleminderit që po gëzohesh për neve A se... pe vezë dhe damin. Allo, he pe dheze. Hm, Që, kalma, ki. Kalma, kalma, një, kalma. Ha, Që që se peshe na donë Sa e shërë. kum pi unë, kjo s'ka do shtirën mja një, tash si e lashun, A jetë e pi dhe dohonën, a? Shok, noqa me shpeshe, pasha zëtë, E, po. pak noqëm, atje pe të dheze. tri herë ka po zor, te mësu, a, thës thisha ban, sura. Jo, do he mund alë Tash këfryma. mirë. Ama që tash të mirë, ka dhe që tash të të ngrehe ka gjamje. Që qyshe mona, Oh, Ah, va, va, va. Me të fëllim, me të fim, me të home. Kret ka e bukën, këne e rro, Këne që e e ban, shty, këne e që shty. zina i vë, Eh. që shtë nguje më unë Po cigare. kënoqëm, pasha zëtë me së, se jep e që mdonë atje dhe të lok, të lok. Kur do në mu këthuj tash me Ja, lanë më shenë? nërma se kam husht. Ai ka zë dhe ma, ile. Ka cua, o Martin, Ha, ngëm, në qitë vikend erdhëm, se Eh. ku ha e mirë sot dilli, Po. se mo të këtërë në në maj mos në shek këtu. Alloj, dhe. Ja se, valla Ja, ftoftë, Ka edhe, pranë vera kësmet. Po. Ah, që atëherë, po ty be. Sh- Do të qysh po jetë puna fëmijëve tash vish ta dim. Alloj, Edhe këshyri nonë. lyë, s'ka mi këshyri, na dhe. Këshyri, më, ata Dhe si ka të pranë vera përkone. këshyri. pse ata për miqtë mi ja. Unë kam më shku, oj do, do, unë kam më shku në Zvicër, unë edhe dy javë jam kënjë në A, Kallzova leju pa pore, Po, vetë leju rrinë. pore, ata tani rrinë, ve. Rrinë vetë, në lovë jam. Lëp jo, pul jo, kur gjoja zvrem, që s'po arfshin më në pra bërë. Jo, jo, s'di krejt. A e ndonë e ditë për shpizë vaj, ke këshyrë, se Ja, ja, s'doli. ja, ja, ja. A? Të orët janë, vallo, e turët vetë Ja, që ja. kur vim na po halitën, se janë të mija këtu janë, janë të Ishin orët. kop, Martin, më në herët atë muajt. Po, Ha, të Që kështu e shprehin gëzim. Jo rosh ka pak, Habib, jo rosh në të s'jëm hinë gjëna. Jo, për çfarë? Ha, I pak më i mirë rosh, ke bo. nërë me më dy krave i rosh të Allah i madhe. më dhvedi shka. Shka fol ka e gruaja tina se bol. zoti desh ma e, ka e pa bo. po më rahatshme. Zoti desh, A, desh, plasi. plasi, a plasi. Po të më thirr boja, veç pak më. Ha. Se kemi po gjonok. Ke ka plos, Habib. Për një me. Au, thaj pas ken zhit thajt, ti Se pas tha, se kanë kom zhit. zhit edhe fluk. E thash, A, tha? e thash, e, të, kë- e kishe të rraj, po më thirë një shyqe, a kupi, vetë fshojke, a vetë fshojke. A e bre. ka dhëu telefonin me të speci. Po, ja ka zëva, thash e ka i thënë, tha pe kushë, thash, ai, me mënim dhe është ta mi thonë të Habibit. A, Edhe që erdha me të thonë, pasha, zëti, nuk i qore, as i losh për sene tre me mëtra, me thmit mëtra, me bëzanoka tu, krejt Ku në në resta... Ku e në bar? Restoran. Në restoran me rezervu, e kish rezervu e. Aja? Au, Po me krejt. hi bërës dikon. Ah, Veç me maru qef ku e non. po, po noti veç që qës do sëreta se Po ma manike. kena e kryve. Ah, Po po që tash fol. Hajde, hajde. Fol të fol. edhe qore, as i losh, nuk jem, pa i bo, do dinara, do pora, do qatë dush, me shku në restoran, kësmet E, po, se po. manika Ja, i bërë, krejt. i Me bërë. fare, me fe se kesh thirë. Ma sëm, ja, më smë, qështu më sëm koj. Nuk lo me hek. Ku me shku në ngrata, valloj, me që do sëreta në ashtë ban, vallo. E, a, Qysh vje- pjerohet, be. A, mos më të njoftën. Ma marr mendja pale shka. Se i lash ata dy të të bo muhabet ata se. Kanile, Shka tha dën? Ha? qysh ka tha? Ha. S'la gjatë zez, po më thonë. Pse? Tu më shajti, të më pëshnëj, të më qitë këshallë. Ja, ja, dada e mine, ja, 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 dada e Mos ja mine, nis me nuk më thonë, ja, ja, dada e Ja, mine, ja. ja, ja, baca bi, Se ka sh- se deshi tu na kam pru shpirtin. Një fjalë të keqe kur një jetë vet fol për ty nuk e ka veç nuk të ka do pi motrav të vet. Të me tho, Ja, të me thonë, unë po të rejsha, po, që thash? Ti, A zotë prona një, erë, një shohit tën nuk i beson, Ma nike. e i beson grus Qëre, erë, të- vllota, erë, po. sh- erë, sh- aty, Unë e do me thonë për rej. nuk jam A jam të raj që ishin të bo se fo? Ja kish nis me vesh miniqa, pi mje, i kish mjellë thajt, pi dhe kemi mjellë flokt, tani mas kësojna po dhe ke edhe, mi, edhe ba, bacu kemi mjellë flokt, se i kish lakmu na i ma Kush mi mjellë? bozit, Baca mi Biba. qabi, po, e krejt shitu, edhe plus asojna. Po dejshin me shku mu skiot. A din si në Zvicër të na që shkojnë ata miliarderat. Brezovic me shku atje. E, Po, jo nuk e di këta me Brezovic se lojnë, se s'besoj sa si duket, bac Bib luks ne. A din, i duket vend normal, kën don na është na, na i farë Bugaria, ka shansa ti merr. E mu nuk është, nuk më ka kap zyri, ku pe thejnë qofën mos u kthefshin me shin skia të ngrimi, ora biq është. Ja, ja, mos po fol më ka për ta, kap mu zavoli se ka me më kërsit mu shpina, se pi pareve tëna këta shkojnë, e pi pareve tëna bojnë luks, e u qu s'la zez, e mos, mos nëzoft sahati, e haram të këft kjo, e më shojti, e më përshnoj, e tëna zezat mi tha. E ti që është, më lëpihesh si dresh, se Qërë? të një jetën që është se... Ma një këtë gëm. Pasha, qëri se filli se njërët kam bo. Farën e ki të flisht. Une. Ti ki gajt non stone, ngëm, nuk do të m'ja kthy fjalën bac Bib e dac Emine. Se ata kanë shku vish për vikend, kanë shku për 2-3 ditë një javë ditë, ata kthehen apet. Une farën e flisht. Erdhe da Emine që aty nuk la fjalë të mirë. Une pa- farën e flisht. Tha manike, tha ju bof dritë, tha ju bof na dëjoa, jesh kujdes për fëmije. Unë tha, qysh u krite, tha erdha pa i ble kur gjo manike se Ty, kajt të ta lujt harrova. lojën. Po, Po s'ka faj, nuk ka faj, nuk ka faj, se ty ko me qu edhe pak në kindergarten, se ti ki 3 vjet, ty me një çokoladë, të bën budoll, edhe bacuke, edhe dada Emine, veç ta bojnë, kët, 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 nuk i kët, kanë ta renet. japi një Se kët, t'ka- ju, nuk i dhe kanë. nuk i kanë renet, që tash bashëm fukarallak atje, banesën luks, këjshime në rajstrefin, interesant, hiç s'i kanë renet. O, hajde ma qëkë se më ja, zënë se të baca Bib, bërllok e kesh bo. Martin, më ah. shka po tham. Baca Bib era mi fol dy fjalë me ty. Mos këshyrë më mas, hajtë se edhe unë kam diçka me fol me ty tash. Fol, fol, ne, që të ranin, që të ranin komplet. Baca Bib, a ka sen ma marre për ju? Aha. A ka sen ma marre për familjen e juj, me tana të mirat, jo kina majt vetën e kina lonë kesh, nuk ka lonë zot, zez, dada Emine pa i thonë grus teme. Ah, hala, Se pi motra, Shpifa, jo? Qëre grun Që shtëna? tone, qëre grun tone, e mos thuj për maniken, Ma, more, ma, se nuk e ka do, nuk e ka do, ani ja di për njerë. Jes pja ditë, Nuk se e mja ka- ditë për njerë, me të bo, shka me të bo ajo ty, në unën me ta sho, me, me të re, në pishni, që duhesh apet me thonë, po më halal, që unë u bona si beb që të nervozu aty. Më konë more mirë. Baca Bib, Ki as men, as kur gjotë, ka ka për hunë e gruje, që shkam kalzoj mu gruje jem, qëtar. shka të I kalzë? gruje ju të notën, dytë notës, Po, si e trend, po, kish kuja kish qit jastikin për mi, këtu këshir me myt. Për shka, veç mu këthy në kanë marrë me myt. tu, mos më rënu në në sherë, nona më kalzoj, gruja më kalzoj, kish kalzu nona gru. Manike ka dasht me myt nonën. Ha, O, baca Bib, mos e jetë të shku me fjalë grave jo të Na fol. po ka kishin hi dy gjem të mëdhaj. Kishin hi në sube, kanë hi nona të po pa, a, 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 kanë hi, e kanë po, tek të në qëtu më kal, më kal gjoli madh ta kish rre, mirë e ka bo. Po të kalzoj drejt. Baca Bib, a desh ka, Këshyr me myt nonën. A- a jeni në veti? a desh ka më tha manikja? Jo, be, lash të këshyr me myt A nonën. desh ka më tha manikja? Është si bisesa. Tha mi ka shajt, tha Eminja, tha mi ka shajt. Me non, Ani shka e me grua. bob, e Sa, a? vish në laf, vish me guj. Që shka? Po shka i ka mungu më se manikja se ka do pi motra o të veta me tana teshat, e me tana të mira të zotit. Shë ka vesh vetë, shë si kanë bo mo, ju kanë dolë pejtja ka për grustan. Tani jetën, Baca Bib, s'kena bo zo, nale, nale se në pleqnita rrahi grun. Na letonën se në pleshnit jo ta rehi, po sa ka ta lo, ke ke kanona, fuj grustone më së prek. E ki re kur u kon koha, e ki re maniken teme se 10 vjet ka nejt pa burr, ka rrok të rush son familje tone. Ta re, s'ka Jam po kon sare në pa ne. Zvicër, jo s'ka po so jam kon në Zvicër pa letra, e s'ka mujt marr me marr. Ma ki re kur e ki re maniken teme. Që shka po Se të thëmë, pasha zotën. që shka po të thëmë. Baca Bib, Jo që ta rehi, me së më shtisën kulis ta lo. Ta thejnu noza që po të kalzej mos vynë aja, mo as, as për nevojat veta së më shkën qëre. a shështo ke pru punën, a? Je ki për punën një, Grove e ki Po pru t'kalzoj punën, a? Ki dal pi shpije, pi pleshnije, në pleshni ki dal pi shpije, e tash do morë më na bota na luzhë dhe më na rrejnë për shpija. E Martin, ma fore thlisht, se që ke gre jo, të nuk kum pas një gru në dynja që jo. Se mund ale, dhoni mund ale. Qysh më i thuhet gruz vllaut fare. Ka bo edhe ty të ka kthy ka veti, që shka po të thëmë? Po që tonë që ja kini këshyrë m'ja bo nonës tem, se gruja jo të kish thonë, unë se kisha bo kur, më ka shti Martini. I ke thonë, Ah. grus tonë, shko më të nonën se unë qysh me myt, shko më të nonën, ka shku ajo për me myt, po qe pa di ova, zoti është i madh. S'ka dek nona, unë me gjallë me kallzu. Por qito, Po ti më të pa dhimt nona, më të pa dhimt nona, ti ishe ky e kishe net me nonën. Shpit vet. Nuk e kum qit nonën me lonë sa kohë që mos me çunë dëm pleqve. E kum lonë shpit vet me nipa me mesa, mashallah nën fëmijë kam. Si drita. E ti ku je ti? Mu pas konë unë i prisht, gjoli prisht, ja kisha marrë gjolin e vogël Elbasonin. Po ja kum lonë, pse? E kum ditë që pleqt mashtrojnë me fëmijë, knoqen. Përse ja kum lonë? Ai pi gji, në gji mos o, ai ha vet. Edhe plus, Martin, por zë zmona zonë. Qysh me mjë që fëmijëve të mi me kohë për shesh me të omël. Ata, a klysh ke, klysh kudre kena. E shka jo ki dhonë ti me hongër? Ha? Shka jo ki dhonë ti me hongër? Unë ja kum pyt për zërenit, ka ardhë, posta ja ka pru, tri herë në ditë buk, sa bas sandwich, të pulës horë fëmija mi. O? Qashtu i kum mësun, n'drek, hon, samuna. O? N'dark, fëmija mi hon biftek. Ka një herë jau, jau pështilli me, me ramstek. Kanë dytë natës, sa më kanë thirrë fëmija mi në qunë, se e ke pa qysh janë. Po. I kum pru pula të pjekta, ua, ma këtë në. Bërë që i unë e për fëmijët mi, nuk i lo me heket. Ufa, që zeze, E, ke po, që po që zeza. Ha, po, ha, hajt. Ai tha hajt, po? Qa ki e trend? Qysh, more, Po një- mirë shkove qa gjetë, Po, ki mirë jam. E rreve bibën, a? Jalla Martinin ta shkyrë, qa mos të mundë me mi këte e me sa Çfarë teme, moj, qa ki? Qysh, mori, ishe mundua me mytë nonën me jastaka. Cilën Mëri vjerën tonë. Qysh, moj, ta marrë rrëf zëti, a shëve më shumë shpike na i sen, tash je shku ke rrajte Martini ke Ku është moj? Po ku e pova, Me unë, vesh, aty, e me syt mi e niva më të nagën, që ishe shku me janë frymen me Martini, të jasta. thonë që një akum zonë. Po te, E moj. ti tu mërzit për të. Ball, ball, Ty pa. të dhime. Ball, pa më dhime. Osha zëte, mëso një qenë, një kudër që të me cëf, se ti ke tentu e rreh 100 herë sa më ka kallzu nona krejt, e tu po kishe pja më shon thu për thmive, e më shon nonës ush, ushlat, kaq i kaq piti jetë shume. Ku? E shosit edhe me ta myt vesh të pështëjt gëzëj. Ah. Ty krejt çka mënët me të dhimt në këtë rast, Aha. trupi yt që kemi qitë të së kanë të pome dhe të kofe. A, ti Se qitë ta qa njif ty? ty për të, të amen edhe unë e ty holvën, ta gatufsha sa hët e para. Vallohe sa ka ka kitë dhomi, ja! Ka shku, i ka shku Edhe kudrë, që to e menja, njeva. Pleqni me shku e ka myt Ku, qyqja, unë qyqja, si shë mundu me my plaken. Ajoj, ta damin e heq mos e tët. Se nëse marr une as iniciativa, njerin e forë që kom e këshyrë me myt, është burrët mas tina ty. A të mytë të zëve, pa. Pa, hajde Vallo, të e mos i më reh vamë të pilat vomin, çka po që të të ka zgoat. Ka me ro që kje kunota, Ah. ku dita jëte ti ke me ble shefinin ven mi një qafshë. Pasha zëtë e qefinin, pa kismet edhe i bunis, edhe i bunis, Edhe në as tyrë, zëte, as kismet, nuk ka me të Ah. bon të pome, as një kofe veç ka me pagu, që si kumërjera që pi thu ti, Aha. e kanë marrë mi jau jep ka një sëksh aty. Qa po Se Ty thu? për besoj edhe që vjen shekush për ty, se s'është që ke lonë për derë, se Po ti e je zvita, shumë ta me lona lekë, me krytë, shkanë se na e na shkun bërë e s'dy edhe po pritojmë, tash marrë së ftoft këtu, e mund vetë pomen ti, qysh për i mytë e monë. Bunis, Eh. bunis. Inshallah, po kuat. Që Jo. kull ka maru. Po çka kishe bo bre dada Amine me posti pasunin teme? Pasha zëtën, Ha? ja usha që kje djemve, Hë? e mas mram të isha shku në dobine, me biben, oj, sha rrezit se kum haru me të kalzu, kum njës me shku në Sulurjam, Ku? në Sulurjam, a dhe kështu që për rrezitën me rrezit. Sëllarjë. Pa, kës me zëtën. Ruje se po të zet, po t'han, po t'han një dres po mjetë sëllarjëm sikur, sikur pule nuk. Jo, me lyë shkema atje po do Ti në sëllarjëm. Kës me zëtën me të Pleqni. rresh, pse për qa kishe tu ka Kanë cere gjenë, moj mos një në kosh mos shumë na qit punë se do të mi t'i pagu edhe kimioterapia. Pa, ka noat Se ti si, moj. më ka kop zëri mu që ti Ah. janë si e shas bordën. Ah. A ti kështu Pa hiç s'ki zërim nevojë. na. Jo, jo, ti ngëja, ngëja qit manikën tonë Aha, të natën. pa. Ti për sëllarjëm nuk ki nevojë hese, se Pse? zemrën e zezë e ki bëll. A, no. Edhe kështu edhe fytyrën e ki zezë Ha. bëll. Ti sa ma shumë që hesh aty, Ah. ti zje ma zje merr të push. Ti plas, sa ma shumë që në hi, e rrezit në errësile, ti plas. Aj, s'po di qa me thonë. Që kjo kunota jëte. Ah, po, tash- Solariumat në Zvicër. Ah, qa Ti e dashnie. konë tu pjekën, Ah. soqat flijave e Ta nzofshin frymën sa i ke kunota hongër jëte, ben petlla. soqave. A zët edhe ty dur të lumshe se Ah. qëre. Qëre të dhe emine. Ah, shu që. Bëll je shtrik. Ah, Bëll 700 dreshën në tyjën. Në të Kur të hangshën. vjen puna të magjia dërën të jep. Faleminderit. Bukën që ma ke jep. Faleminderit. E bukën që ma ke bo, s'ta harron. Faleminderit. Kur, mos i mos janë tash kishe mi pshu rrisyt se krejt si burri jot je bo. Se sha zoti hec vjen me kojt, se çata bukë si për mu si për fëmijët tani ke bo, po halal të kofsh aty në hak sti se moxhën e ki të mirë. E pash je boll. 700 dreshin në ty janë, edhe ty jora be. Ha, se s'ta në. Ma faleminderit, bre që më jape komplim në një herë që shpëtë, komplim në Jo, nuk të hinë hakun, nuk jam si te, pa drejt më gjumë me rrejt. A, falë. Shka u bo? Më të me lula. A jena tu shku? Ku? Ndresh mallkum. Pse shka u bo tash? Tu hi edhe në solarium, dada Emina. Me pare tëna. Gruja plak tu shku në hyrë na boni, shkon i thët e kam manikën këty në solariumave kunat. S'ko shka deshën të gaziti gruja plak. Lin solarium. Po s'di çka tha e kom jet me bo pazar, e s'la t'zeza pet po më thonë, e qysh ti me i thonë dadës manike, e ka dosht mar manikja me mytë nonën jastak. Se kam thonë marë pasha U pasha shi di dilli, tha ta ma nzoft frymën, e të ma rrëft zëti, Qysh më i kam thonë? Jo, tha e niva, tha e niva Martinin, tu i kallzu Bibs, unë në natën kishe kum dosht me mytë nonën. Ma Martin ta ma rrëft zëti ftyrën. Manike. Ma manikja se manikja pi njerëzës vetë tu i hjek pare tu ta kqyr me nonë me vllazni, me mishasi me çka ka. E mu quti me shku me thonë ka dosh manikja me ma myt nonën. Ma ti që rrëft zëti syt, a i kresht vraft. Shta shkoj foli unë me, me dadën Emine, hajde. Hajde. Jo, në shpërvi. Mësë vëna, re, hajde se po shkoj. Uuuu, pa një javë dhe që së bo, e lasë, dhe lo, e, pa që ashtë të po. Ku jeti shtriga plak? Që shi jo, Martinoga? Qysh qysh jo, Martinoga? Shka i ki thonë grus teme? Pasha zotë, sa veç e kum livdu, am livdoja, livdu, ata të bardha e kum shu. O, zotë, o zotë. Mos um rrej, se nuk i ki lonë gjo zez pa thonë grus teme. Mo, Martina, se të kum përkun, e të kum jap qyshe ta të zotë thyme në ta dhefsha, ta dhefsha të përkunën e munin që ma ki bon, se nuk ta di as për njerë, as sen, se me foshqet zez me ki bo ta. Qa tha bre aja shtrigu, në vesh të livdu e kesh. E ki livdu? Po, more të ra të bardha, që eva. Ti me livdu, Monike? Po, dhe pe livdu eva, livdu eva, më livdoj vëlla mi, tha të petla të flisa, kur i shajke. Kallzoj, kallzoj, kallzoj se kishe pas thonë nona, Manikja ka dosh me amyt nonën, kjo më tha. Niva, lovi, jam unë të niva, me shta të lashtë, me shta të niva. Se s'le zez më më thonë, dada Emine kështu s'fëll, dada Emine bën, Kur kom dashtë unë me myt nonën ja zë këtë këf? Dada Emine nuk kam... Hajde dilëm për, dilëm pija borrit. Pasha Dilëm pija borrit. Më në ta, më në ta, më në ta. Dilëm pija borrit. Hajde. Dilëm pija borrit. Që një bok shto? Pike 5, ju hëngër dreshi 5 dakika ishte në të komë që të, dënë me na bo pike 5. Që Martin me gra s'kam punë. Ngam, ngam. Se tha shpinën, hajde kënina. Dilëm për jashtë pija borrit. Me gra asone s'kam punë. Më vëzaz! Kërë grusa me barë drejtin. Më vëzaz! Ha? Që ka më keni shajt grun, es me keni lanë gjo. Kush e ka shajt? Qa nuk A më miro? thanë? Po, jo, mos Qa i merr, nuk më thanë? se- No, me se- ma se- shajt! se- Ti grua shkoni banesë se Ta heki kri sakis, Martin. Po, ty për të zanas me Me prekë. shta kom gjotë, me shta i shtu, me shta me nej, frike. me nej me djek, shke në orë. Jo ti, me që ki me nën halo mu shtu, A a? të një mos, min jetima. Ë? Dilëm për jashtë. Apo del jashtë? Posh, Martin, Jashtë. të këshi të jo grus. Po më ka ro, me më dy krave të Qëre që vitën? Ka shumë ti mira grus tonë. Më ka ro, më ka ro. Tonë i bi. Pasha Grus tonë i bi. Hiq me të shikujt sahat e para. Ose mu ka bo okull huna, mos ma kap huna. Dilëm pija O borrit. ngrenëm. Me gjithë këtë plakën e dreshi, dilëm për jashtë. Unë me dorë për jashtë. Dilëm pija borrit. Pja bërë tama? Dilëm pija borrit. Ha? Ka pe plakën dilëm pija borrit. E në unë, kush e këshi? E këshiri vetë! A Se e kam non! A shqyre, zë që pekë ta. Ma kap huna, Krejt qito e ke Ti bërë. kry grus tonë. Mos e be, mos e be, mos e be, Shumë le gruje. mos e be, mos e be, sa Shka po bën? e srek hoj, Qëre këshia të në mos e be, Sa i të ta të kushia. Sa pjellë e fort. Del jashtë. Hajde grus. mos ho, mos ka ta qik që shto, hëna bo, Shka, shka, një me flokë, shka. Se qito ti me mirë. U e pështe fështyrën Ku me tonë. dëlli, në prak dhe. Hajde, hajde, se ti Ta marrë me ta bon banesën. Pet jena familje me ren, me tradita, nuk jena skryet për qëtë. Kejt fëmin kam e ti myt. Kami. Fëmijët qëto, Hajde asnjë mu i s'kemi. sha, ha? A ke po, që ka gjyksin të kom. Hec, dil jashtë. Shërmi fëmijën, Martin. Hec, hec jashtë. Di tholla desin. Hajde bre, hajde, me që të shke mi avlon vesh, mo në me ma të me... Qëre na po shkojmë, Po shkojmë! na po shkojmë. Ha, Shkoni, shkoni. Shpirën që tu të lonë. Shkoni, shkoni. Po në Mire morë. me shtiki. Hajde, hajde. Pak një pasin go bobës. Ha. edhe nënës, Nënë. Monika, edhe Jo, nënës! e di, vallai se po ma thoj, Hajde. se ju do shkoni. Hop. Hop. Ka, ka shka heken pityne. Jo, sen, Martinin e ki vlo, Manikja t'ka rrit, ajo, Eminja t'ka rrit, Manikja e keqe, se gjithë shështu më shatë për halë. Shu tash se i përzonën tash na me, me shpi, e me trull, e me E krejt. me none. Edhe fmit ja Nonën përzon. mos e harra. Ja marr vjen e merr nonën. Edhe fmit ja përzon pikton shit hec. Hajde. Nga shkojmë, nga. Ku shagjall. Për shto që ne i bënën. Shihrin kanë më po. Edhe mue, a pa, ma të setër, ashtu së shtrigi bre! E thiri nonën në telefon. Edhe i tham, me t'i bo kohre, me dal na bërë, unë nona e më ngën. Ku mi thonë dishu cullak ngojnë për Po, do t'i bahuar! Veç mi ha, Edhe fëmijëve me tonë sa të munin shënë në për, në për shpi. Ka me të kjo sakicë këtu. Dhe më që soj se ty i bën javë kem lanë. Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan.